Në një tjetër konferencë për mediat këtë ditë, presidenti Ilir Meta përsëriti faktin se në mendjet e ekziston vetëm një datë 13 tetor për zgjedhje. Në mendjen time ekziston vetëm një datë 18 tetor, sepse është datë që nuk e vendos asun dhe askush tjetër këtu, po e kanë vendosur të tjerë. Ajo që ne kemi vendosur bashkë, që me nisjen e pluralizmit politik, është që Shqipëria të bëhet si gjithë Evropa. Ky është qëllimi i përbashkët gjithë forcat politike e gjithë qytetarëve shqiptar. Dhe kjo nuk është ashtu siç ka deklaruar komisioneri Han, që 80% e shqiptarëve përkrajnë këtë. Unë besoj se janë gati 100% e shqiptarëve që e përkrajnë këtë aspiratë dhe këtë qëllim. Sigurisht që 18 tetor është edhe ditë provimi, sepse kuptohet që integrimi evropian është çështje standardesh, e nuk është thjesht çështje dëshirash, që nga vetë themelimi i bashkimit evropian. Me 30 qershor nuk ka pasur zgjedhje të lishme në Shqipëri, i theksoi Meta dhe ftoi palët të zhvillojnë tre palë zgjedhje. Në 30 qershor nuk ka patur zgjedhje shtetërore vetë lishme në Republikën e Shqipërisë. Zgjedhjet e lishme shtetërore kushtetuese janë në 13 tetor. Arsyet pse un kam dekretuar datën 13 tetor, ju besoj se i dini, ishte data më afërt duke respektuar gjitha procedurat kushtetuese dhe ligjore që mund garantonte përfshirjen e gjithë forcave opozitare që do të kishin dëshirë të merrin pjesë në zgjedhje, jo të atyre që nuk kanë apo që nuk do donin të merrin pjesë në zgjedhje. Dhe kjo arsye sepse kjo është data më afërt dhe ikosisht edhe në prag të 17 dhe 18 tetorit. Natyrisht që kriza nuk është thjesht një krizë vendore, që pa dyshim është shumë e madhe, sepse qytetarët më shumë ndjenë në jetën e tyre të përditshme efektet e qeverisjes dhe të administrimit vendor, se sa thjesht ato të ati qëndror. Është një krizë me thellë. Dhe në angazhimet e mia për të ndihmuar vendin për zgjidhje më të plot, kam theksuar se 13 tetori mund të shërbente, në rrasë do të kishe vullnet nga të gjithë, pra nga kryeministri në radhë parë dhe majoranca, nga opozita e të gjitha llojeve, nga presidenti, i cili është akuzuar nga leadershipi majorancës si një faktor kontribues i kësaj krize sipas tyre, që të jepni mundësi qytetarëve shqiptar në një ditë vetme, që të kursenim edhe tre palë shpenzime, që të votoni për pushtetin vendor, për gjitha partitë që duan të marrin pjesë në zgjedhjet vendore, që të votojnë për kuvendin e Shqipërisë, i cili nuk mendoj se është një situatë normale në vlerësimin tim, njëkohësisht të votoni edhe për presidentin e Republikës, meqense ka disa pretendime nga leadershipi i Partisë Socialiste, e cila, sikurse dihet, gjithashtu ka qenë mbështetja kryesore për zgjedhjen time në këtë detyrë përpara dy vitesh. Për Metën, situata në vend nuk është e zakonshme dhe kërkoi menjëherë zgjidhjen e krizës.